para një një muaj, shof Norën me këto lë çorapë. Ja i ka veshur dhe sot. Edhe unë thash, Nora është tip klasik, është një grua përmbajtur, nuk i bën deklaratat e forta, është një vullnetare tek ne pa kushte dhe kjo na kishte krijuar një vetbesim. Thash, edhe Nora thash, pasa mordive shkreta se këto politikë marrin fund. Si kështu? Po zotë... Pa doreza, fare fjalia. Ja, po dëgjoj deri në fund. Nora shkreta pas ka ikë, edhe i them në shoqes, moj Nora kishte ikur, thash, kishte vesh ca çorape, o zotë si vite turp tash. Dhe sigurisht që të krijosh stilin tënd, mënyrën tënde kërkon një kohë të përcaktuar dhe kërkon dhe një sasi të shëndetshme të vetë reflektimit. Gjë që ka ndodhur edhe tek unë, se unë nuk e ke, ne vim, unë jam një grua që vi nga një sistem me kulturën e dominancës që preferonte izolimin edhe se sa ushqim do merrnje, jo mos se si do vishesh.